Shqipëria është ndëruar në një nga vendet më jo funksionale dhe më të korruptuara në Europë. Nga Kavaja, kryu i Partisë Republikane Fatmir Mediu u shpreh se fajtori vetëm për këtë situatë është qeverisja e Ramës. Sistemi politik i Shqipërisë në thelb është prishur dhe vendi është shëndruar në një shtet një partiak, autoritar me Partinë Socialiste në fuqi që kontrollon pushtetin në të gjitha nivelet. Mediu tha se pas 2013-s Shqipëria ka njohur vetëm regres dhe qeverisja Rama sipas tij ka shkatëruar shtetin. Shqiptarët kanë pas marrëdhënie më të mira me Bashkimin Evropian. Po për fatin e keq, që nga 2013-a tani mbrapa, Shqipëria ka ecur vetëm mbrapsh. Kemi një njeri i cili mendon që ne jemi shërbëtor të interesave të korruptive dhe kriminale. Mediu bëri thirrje për votë kundra qeverisë duke e konsideruar diktaturë të krimit dhe korrupsionit të përfaqësuar nga Edi Rama.